Ambasadori ri Amerikanë në Kosovë, Gjef Hovenier, ka dhenë intervistën e parë televizive për radio televizionin e Kosovës, vetëm pak dit pas i filoj mandatin e Kosovë. A e shtë pritur nga menajmenti transmituasit publik. Në intervistën gjëtë të, të transmituat nesër në RTK prime, ambasadori Hovenier ka folur për shumë qështje që të rëndësishme. Ai e ka bërë të qarë që ndrimin Amerikan për Kosovën, dheri sa ka thënë se do të këtë një angazhim të madh Amerikan në procesin e dialogut. Ambasadori ka folur edhe për referendumin e Sërbis, që nuk u lejua të mbahej në Kosovë, për asociacionin e komunave me shumit sërbe, për pjesmarin e ti në ceremonin e përkujtimit të masakrës së reqakut, për aportet Kosovë-Shëbëa, për projektin e gazilësit Amerikan, Balkanin e Hapur listën e zezë të shëbëas e shumë temat e tjera. Intervista do të transmitohet nesër nga ora 20 e 10 minuta.